Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucern. Japim sim online në matematik dhe kësaj radhe po dojmë me zbulu se si e gjejmë qendrën e një rrethi. Do më thonë e kem një rreth dhe tani është pyetja se ku është mesi i këtij rrethi. Do thotë na duhet një metodë për me gjetë mesin e këtij rrethi. Si mjetë ndim se kemi thjesht vizoren dhe kompasin. Me këto dyja dojmë zbulu mesin e një rrethi. E pra hapi i parë është kë. I zgjedhim dy pika në rreth, po thojmë këto pikën, po thrasim këtë pikë A dhe këtë pikë këto B. Këto dy pika i zgjedhim në mënyrë komplet arbitrare, do më thonë, thjesht i zgjedhim dy pika dhe i lidhim ato dyja. Tash përdorim vizorin për me lidhë këto dy pika, edhe kjo thirret korda. Do të thotë, në një rreth, lidhja e dy pikave gjithmonë, do më thonë, brana rrethit, thirret korda. Në gjuhën gjermane thirret zene. Ja pra, kjo është hapi parë. Hapi dytë është kjoj, ne duhet me gjetë pikën e mesme, dhe me thonë mesin në vijen A dhe B. Si e gjejmë këtë, metoda është të thjeshtë, dhe të kemë këtu një vij të drejtë, me A, B, e marim kompasin, e zgjedhëm një distancë cila shkon për të i mesit, dikon këtu është mesi, edhe tasha distancë na e vizatojmë rreth pikës B, dhe pastaj në të njëjtën mënyrë rreth pikës A. Këto dy pika i lidhim njëna me tjetrën, dhe këto është mesi, po e thrasim këtë pikë më të vogël. Dhe thotë, distanca prej A's në më të vogël, është barazi me distancën prej mehit deri te B. Do të thotë me B. B, do të thonë këto dyja, apo MB dhe AM, këto dy distanca janë të njëjta. Dhe tani, do të thotë me në këtë mënyrë zgjedhëm këto e gjetëm pikën me të vogël, dhe tani lidhim këto dy, dhe më thonë këto dy vija këto, e lidhim për me vizatu këto një kënd të drejt, edhe i zgadim këto dy vija, dhe këto, dhe më thonë, e ndajmë rrethin në dy pjesë. Dhe thotë, edhe gjetëm me këtë metodë, gjetëm pikën e mesme, mes A dhe B, po dhe jem në gjendje tani me vizatu këtu një kënd drejt i cili kalon në përpikën me. Tani, ky kënd drejt e ndon rrethin ton në dy pjesë. Do të thotë, e ndon në dy pjesë të barabarta dhe këto dy pjesë të barabarta neve na tregojnë këtë. Dikon këtu gjindet tamon mesi i qendrës të një rrethi. Për me gjithat, i kem prej, dhe më thonë, prej këti hapi, dy mundësi. Po duhemi po të dyjat. Njëna mundësi është kjo. Dhe më thonë, e ndam rrethin e dy pjesë, tani, sa për info, ka në altë nëse vizetujme dhe ka në altë një këndë drejt, këtu e gjem një tangente. Dhe më thonë tangente, kjo është paralel me vijen AB, po edhe ka poshtë e gjem një tangente. Dhe kjo është paralel me AB, dhe shije dhe më thonë se rrethi, gjënësia rrethit është mes këtyne dy tangenteve. Me tjera fjallë, distanca prej tangentes 1 dhe 2 është diametri bjen gjënësia e një rrethi.
E pra tash, për me gjithë në të mund qendrën e një rrethi, për thrasëm këtë pikë kanal të C dhe këtë kopusht D, D, e përdorim edhe metodën e njëjtë për me gjithë, më thonë, pikën e mesme, mesin mes C-së dhe D-së, dhe për këtë arsye përdorim edhe vizorin, edhe marrim këtu dikon, thojmë dikon këtu do të më konë mesi, dhe më thonë me vizorin a i marrim një distancë për të mesit, edhe rreth pikës C e vizatojmë këtu një gjysmë rrethi, dhe njëjtën distancë e përdorim prej poshtëmi këtu të pika D, dhe e vizatojmë edhe herë njëjtën, dhe thëtë, jo një rreth plot, po thjesht ka sa na duhet. Dhe tani lidhim këto dy pika dhe mesi do gjendet dikon këto. Edhe do thot në këtë mënyrë kemi gjetë qendrën e një rrethi. Mund të më thirr më të madhe ose thrasim q. Q si qendra e një rrethi. Kjo ka një metodë, më thon me gjetë mesin apo qendrën e një rrethi. Metoda e dytë është kjo, do thot pas e kemi vizatu kordin, e kemi gjetë mesin, dhe e kemi vizatu këtu një, dhe më thonë një vijë që ndonë rrethin tonë në dy pjesë, e zgjedhëm dhe një kord të dytë, edhe këtë komplet mënyrë arbitrare, për shamu këtu, e gjojmë edhe këtu mesin, e vizatujmë edhe këtu një këndë drejtë, dhe këtu ku kryzojmë këtu dy, dhe më thonë këtu dy këndë drejta të kordit, këtu e gjojmë qendrën apo mesin e rrethit. Edhe kjo, do të thotë edhe kjo metodë është valide apo e pranueshme.